mjofton ebra dhe kemi arë që ta shem mi qabën, nuk kemi arë që ta der mi gjakun. Për atë i thot Abdulmuttalib ibn Hashimit, cilët janë kërkesët e juaja që të him në mënirë paqësore. Lejë të ndërshëm, a e din qëfar thot Abdulmuttalib ibn Hashimit? Tha ja ebra, ushtria jotë mi ka zërpu 100 devë. Kam dëshirë që të mi këthejsh devët. I përgjigjet e brahel e shërëmin, ka marrë me ta shemën shpijën e zotit tanë, që e ka edhiru ti dhe zërgjishat e tu, ndërsa ti nuk flet për qabën e asë për shtëpin e Allahut, ti flet për devët. Për deri sa një omet flet për devët. Për deri sa një omet dhe nuk interesan dini ti. Për deri sa një omet dërtohet për pasurin dhe vetën e dyre dhe nuk dërtohet për dinin e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall i shumë që i qonë shumë e baraha. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwal وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ Ku janë zojt e Babil në luftën e Bedrit? Ku janë zojt e Babil në luftën e Asabit? Ku janë zojt e Babilit në luftën e Uhudit? Ku janë zojt e Babilit në luftën e Khandekit? Lejët e ndërsh, paratë Allahu Azza wa Jall, në luftën e Uhudit, kur muslimanët pasuan dështim, than enna adha, prej ka kjo? Qa tha Allahu Azza wa Jall, kol hoa min indien fosikum, kjo është prej vetës e juaj. Për ditë qështje vëledhët të ndërshëm, ara luftë e Uhudit pasi, që fillimisht pejgamberi Allahut nga dhënjente, për çka këse e lën urdhin e Allahut një, e dita, o amin kome juri du dunja, nga mesi juaj ka njerës të cilët lakmojnë dunjo. A e kuptuat ku e i në Nasrullah? Ku a ndihme Allahut të zogjel? Dimë Allah të ndonë të tonë, vëllëh të ndërsh. Inë të nësullullah, jenë surkëm, s'ka mundësi Allah të ndryshon gjengje në një popullit, për deri sa ta nuk janë pjesë marsh në ndryshimin e gjengjes atyre. Ka ndonë me Babilin, po, ka ndonë me Nuhin, po, ka ndonë me Lutin, po, ka ndonë me Ibrahimin, po, nuk ndonë me umetin e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. Ne jena në zamanin e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, nuk jena në kone e përahas, që Allahu Azza wa Jall të nëndimon duke nejt, apo ne duke shiquan, edhe duke u lot, mirë për prej neve vlerët të ndërshëm, lipët që të levizet të ndimot, dini Allahu Azza wa Jall. Ja, ejuha alladhina amanu, in të nësurullaha, surkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ta ndershëm Allahu na përgjigjet në Kur'an i Kerim dhe thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an i Kerim, wa in tatawallu yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Jo, nëse ju nuk ndihmoni dinin Allahut, nëse zbrazni nga dini Allahut, atëherë Allahu ju ndron ju ben popull të cilët nuk janë si ju. Janë ata të cilët e ndimojnë dinin Allahut Azza wa Jall. Lejo të ndërshëm, gjatë historisë ne dim fort e mirë se si krishterët kanë mit me qindra musliman në Kocë, me gjitha ta nuk kanë ardhë zojtë e Babilit që të ndimojnë muslimanët, po është dashë me ardhë Salahuddin Ejubi. Tatarët, lejo të ndërshëm,
Për 40 ditë 1 milion musliman Bagdad i kanë mirë. Me gjitha ta, nuk ka ardhën e Babil prej anës Allahut, po ka ardhë Kutuzi, i cili e ka çliru këtë vend dhe i kanë ndihmu muslimanët. Lehë të ndërshëm, si ka mundësi që Haxhaj ibn Yusuf al-Thaqafiu ta shem Kabën, ndërsa Ebraha mos të ketë mundësi ta shem Kabën. Kjo nuk e kupton se zakoni Allahut ka ndryshuar. Ka mundësi pas kësaj kohë që të shemë të qabja, nëse ne nuk rezistojmë dhe nuk e mbrojmë fejnë Allahut të zdojgjel. Deri sa karamitët kanë arë në qabë, në kohën e haqit, ditën e teruijas, ditën e arafatit, i kanë mitë muslimanët, kanë dërë gjakun e tyre dhe kanë vjedhë gurin e zi 22 vite, pse ku ishin zojt e Babilit, zojt e Babilit nuk vinu ledhët të ndërshëm, për deri sa na nuk i tharasmi ata, për deri sa na e nuk veprojmë për ta, për deri sa na nuk rezistojmë për ta, kja zakoni suneti Allahut në to. E ne nëse nuk veprojmë, nuk e mbrojmë dinin Allahut, Allahu azogjel në kërcnohet në Kurani Kerim dhe thot, ojo që keni besu, nëse ju e aktheni shpinën dinit Allahut, nëse nuk u përpitni të ndimoni dinin Allahut, që ka ndodhë? Ndodhin e Babilit, zajt e Babilit? Ja, Allahu ju shkatërën juve, ben një popër që Allahu i donë ata, dhe ato e dojnë Allahu azogjel, janë ata të mërshirë shumë dhe i besimtarë, të bërshirë shumë dhe i besimtarë, janë të arshmër dhe krenarë kundra jo besimtarë, rezistojnë rrugën Allahut, nuk i frikën fajsimit të askojt, pra lehet të ndërshëm, intensurullah, jensur kom wa ju thebit e këdame kom, thotë Allahu azzajan, Kurani Kerim, ja ju ledhine amenu, malekum, malekum, idha kile lekum unfiru fi sabilillah, tha kaltum ilal ardh, o, ju që keni besu, përse kur thini rrugën e Allahut, bani të ranë, bani të nga dalshëm, me ndoni shumë herë, tha kaltu milar ardë, jeni në gjitë për baltën e kësaj toke, e raditëm bil hajatit dunja, a jeni të knaqën me jetën tuaj, a jeni të knaqën me komitetin tuaj, a jeni të knaqën me saltanatët e dunjas që jetoni dhe ta, a jeni ju ata që ipni përbarësi dunjas për akiretit, أرديتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل دينا سبلاج كت دنياس قراسم ما آخرتي ديانت وقلة يانت فيش تترندمت قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة Qa po pret? Po pret që të ndryshosh? Wa fi dhalik Felje të nafesil mu të nafison Ollë e të ndërshëm. Nëse ash për të garu, garoni në ketë sakrific, garoni në të mirat për dinin Allahut azze o gjell, nga se sunneti Allahut azze o gjell, ashe Allahut ti ndimon besimtart dhe ti shkatron zullum qartë. Vetëm sunetin e pejgamberit Allahut neve në ka bon sebeb. Ne jemi sebeb për dështimin e muslimanëve, nga se jemi konë pjesë sebeb, pjesë marës në dështimin e tyre. Dhe ne jemi ata të cilët kemi mundësi të ngritmi krenarin e islamit. Jemi ata të cilët kemi mundësi të ngritmi sunetin e pejgamberit Allahut. Mirë po kja është ndërën tonë. Mos pritni mrekulli prej anës Allahut, mrekullin je ai që Allah ta kalon dorën tonë, dorën tonë, shkopin e musajt e ken dorën tonë, ti e ai cili e ndryshon gjendjen e muslimanëve,
Ti ai që ke mundësi të ndimosh dinin Allah. Pa ata mos i fajsoni të qërt. Mas i këshir të qërt. Mas të i qërës po bojnë. Ti që ka po banë. Ebu Bekër Sidiki nuk ishtë taj qëtërt. Nuk priti që Allah u qënë e babil. Ebu Bekër Sidiki o dërgon Khalid ibn Walid. Që tje të regon Musaylim al-Kadhab. Se Muhammedi sallallahu alaihi sallam nuk kalon gra pas ati. Kalon burat të cilët e mbrojnë dinin Allahut azza wa jall. Pra Ebu Bekri e dynte sunetin Allahut, se Allahu nuk e ndimon një popull për derisa ata nuk e ndimojnë dinin Allahut. Allahu azza wa jall nuk e krenon di pasues të pejgamberit Allahut për derisa ata nuk rezistojnë sunetin e pejgamberit Allahut. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.